Unë me qëtë, unë, jo, na për shikujnë alojën, fix, unë me ganinë e pranoj, kërë ferë dishka. Hajde, hajde, ma mush menën me blerëm, ma mush menën me blerëm me qëta fonësa vetë, po në asë nuk ka kënu njëri, në katër kongë e ka kënu, asë nuk ka full kur. E ka lujt buzë. Ka lujt buzë, pa shasë di Allah ma mirë më bogejë që të se menajtë, që është të mirë, në jesë të ka më shumë i shvalit këtë moshkët. Edhe në ashtë ta përbune e preferune publikët Kosovës. Kur dalë në Kosovë, në ashtë ta pitrana këtë i shvalit njënë me tjetërë. Edhe pilona këtë granimin. Ti qesëm fanë atë jashtë, këtë e përrinë e burrat edhe po knoqëm. Po ndomi me gra. Publikë i Kosovës, apo dënë e shtë. Se kom lavandit. Edhe po bom, krejtë edhe po fut po bom. Në ashtë ta po mërinë atë ikonë. Pa ja. Ta o lëshkë. Pa shalojnë po të qesën. Qot njeri limë buzë të ditën së fëllëtan, i trosh buzë. Po përsh me përru në atë. Unë i kalëzu, ba. Qështu? E preferuar. Unë i kalëzu, ba. Për me mojt liderin, do shme kënë këgja. Do të me dit. Moje. Do të me dit. Për i njëzër të shumë moje. Me të toje. Po, me një fjallë për një kime goje. Do me thonë atina, se me ganin së këmë posë më morë hesh. Po vesh që së më lamë me flajt njëre që të pej natët, i kalëzën atina. A i bo sa, ne. Para në shku dhe më pra, atina në këshon në mëtë për mu. Ganinja, atina dhënë të refime, kështon me skenar, me së qëfar skenarë që unë e s'kum lezur shkollë kërim konë, e për lezë qëtar skenarë. Këtë dhe? Këtë dhe? Këtë dhe? Këtë dhe? Njëri me thonë, a i ka pëdhjesht të vogërë, se i ka të dhe me skenarë, dhe të më posë qështën të të zbojë. Kërë, mokë, me fjore të ganisë ka me shkesh, që fëllë që fore ka me po përë. Qështë e se të kesh me atë budalën, me atë budalitën, budalit që është, të kesh me ato, të kesh me to, të që përpjet. Gjithë do blerën, të bërë thotë, të dy me kënu mirë pa ditë ishë, që përpjet njërën. Edhe preferuar. Pa shaloj, po, vetë i rritë. Publikë, bla, bla, bla. Blerë ja banë atinë apësile gojën, ja banë e alodinë, zdi me full të mirë, asë zdi me odhe ishë me së botë, zavanë, zjallë. Blerë, në në një veshë edhe dhe me thonë, Big Brother, qështu të mërë? Jo, se unë jam ljoj. Nesër, unë me këtë djeran do në abelardë, që ka në nesër, kam e asil, djali, kam u qumë jasil, zamër që po bënë, a e mirë kam ju të kreveti, përka ta dole më jasil, në ashtë ta po bëhet, Big Brother, ta në të Kosova.